Ngjarje trishtuesh mendoron jetë personi më i pasur i këtij shteti, biznesmeni më i pasur i Republikës së Çekisë. Peter Kellner ka vdekur pas rrëzimit të një helikopteri në Alaska, ka njoftuar grupi i tij financiar PPF. PPF njofton me trishtim të madh se në datën 27 mars 2021, aksioneri kryesor i PPF-s, Peter Kellner, vdiq tragjikisht në një aksident helikopteri në malet e Alaskës, ka thënë grupi përmes një deklarate të shkurtër në 29 mars. Hetimet për aksidentin, në të cilën humbën jetën 5 persona, po vazhdojnë. Mediat amerikane më herët raportuan se ata kanë humbur jetën pasi helikopteri i tyre u rrëzua gjatë një ekskursioni afër akullnajës Knik në Alaskë. Përveç biznesmenit çek, në aksident janë vrarë Benjamin Lorakaj, gjithashtu nga Republika Çeke, dy nga udhëzuesit e ekskursionit, si dhe piloti i helikopterit, raportuan media duke cituar zyrtarët. Trupat e shtetit të Alaskës thanë se një person ka mbijetuar dhe është në gjendje të rënë shëndetësore por të qëndrueshme. Kellner, 56 vjeç, fitoi një pasuri në vitet 1990 përmes një fondi investimesh, të cilin ai e përdori për të blerë një pjesë kontrolluese në kompanitë më të mëdha të sigurimeve të vendit. Revista Forbes ka vlerësuar se ai posedonte pasuri në vlerë 17.5 miliard dollar. Në tetor të vitit 2020, miliarderi bleu ndërmarrjet e medias Europës Qendrore, një rjet i madh transmetues europian, në vlerën e 1.1 miliard dollarëve. Pas blerjes në Çeki, u ngritën shqetësime se ky rjet mund të humbasë pavarësinë editoriale. Grupi PPF ka investuar në fushën e telekomunikacionit, prodhimit, medias dhe inxhinierisë në biznese kryesisht në Europë, Azi dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në vitin 2018, PPF u bë pronari vetëm i aseteve të telekomunikacionit Telenor në Serbi, Maltëzi, Bullgari dhe Hungari. Në mesin e vitit 2020, pasuritë e kësaj korporate arritën në vlerën e gati 52 miliard dollarëve. U adhënësi më i madh bankar në botë me aktivitete të gjëra në tregjet ruse dhe kineze. Kryeministri çek ngushëlloi familjen Kellner duke thënë se kjo është një tragjedi e pabesueshme. Vajza e tij, Anna Kellnerova, tha se varimi i tij do të mbahet vetëm me anëtarët e ngushtë të familjes. Grupi i tij financiar PPF ka dhuruar miliona aparate për frymarrje maska dhe mira teste të koronavirusit për të ndihmuar përballjen e vendit me pandeminë e koronavirusit.